Jo, jo. Është pas kjo pyetje. Si e ndihmon? Mos e bëj këtë pyetje, tjetër. Nuk Po nuk pse ndihmon. Do bëj kështu? Jo, pra, Jo, nuk jo, të ndihmon jo. kjo Se pyetje. po të thanë jo, do mendosh një gjë. Po të thanë po, do mendosh një gjë Pra tjetër. ne po them, nuk është pyetje e duhur. Jo. Pra ngelet për Do t'u me thënë mos ta parë. lidh fare me Jo, këtë mos e lidh do ngatrohesh. Përgjigja është ngelet për t'u parë. Mos e nes te se s'ke lidhje. Me vlerë njerëzore. Jo njerëzore. Me vlerë, po jo detyrimisht njerëzore. Ka një lloj vlere si titull. Materialiste, kështu gjërash. I- Çfarë Jo. do të thënë? Po e, Po nuk është Ka lidhje materialist. me materializmin. po, Si, Ja, ja. jo. Jo. po jo, jo. Ëm, ka lidhje Ka lidhje me sakrificën. Me Një sekond. Po rrio njëri. Je, se fut kote, ja sakrificën, fut si kote. çdo pjesë. Ka sakrificën në mes, po s'ke për ta kapur ashtu si fjalë. Nuk e gjen. E, po ku gjendet kjo kështu prit tani? Jo, do të bëj pyetje. Po është një fjalë që ti kur ta marrësh vesh nuk do e fshish nga balli. Jo, më jo. Nuk besoj që është. Fshirës, e. Do e më të bën krenare kjo fjala? Po. Pa Po, tjetër. shumë. Po. Të jep edhe knaqësi. Po ne thamë është titull, titulli të bën krenar. Është titull, është vlerë. Krenari janë gjithë ato. Është gjë shumë e mirë, mendoj. Ku e demonstron këtë vlerën? Në disa Forma të ndryshme, mos ta ndihmoj E- shumë. Profesione. Si? Në disa profesione, gjithë profesionet. Mos se po Jo, të ndihmon flasim më këtu te- e jo kape gjithë pastaj. profesionet, në Po, në mirë, disa Po, këtë pyetje mos Po bëj, jo këtë ku e mos bëj. demonstron, trego ti vende që themi E ne këtu. demonstron në E disa demonstron profesione. Në, do më thënë, e demonstron përballë njerëzve, Jo. Po. Po, patjetër. Po. Patjetër. Po pse kuj përballë kafshë? moderatore, ç'është kjo? Okej. Jo. Atje, Titull. atje.